Erson, përshëndetje. Përshëndetje për ty dhe për kreta pa që për në ndjekin këto momente. Shumë faleminderit. Në fare pak ditë, aktorët ngjiten në skenën e teatrit eksperimental atje në Tiranë për të performuar shfaqjen Babaj. Po pra, ashtu si the edhe ti, nga nesër ne fillojmë pak të kem premierën e shfaqjes, e cila pastaj vjen edhe në data tjera, deri në fund javë deri të dielën për të vazhduar pastaj prapë në programin e teatrit kombëtar eksperimental. Edhe jemi në një fazë ethësh, në një fazë diskutimi, ku kemi mbaruar gjitha gjanat edhe që po provojmë si më thonë me përmbyll një cikël uroj të suksesshëm, këtë do ta jap natyrisht publiku, po të gjithë procesit provave, gjithë asaj që ka ndodhur këtë proces. Po, dhe si po ecin provat, Erson? Jam shumë i lumtur që nga fillimi kur kemi filluar me gjithë kastin e aktorëve, me Viktorin, me Eglën, me Lindën, Pierinin, Danën, dhe kushtet që janë ofruar natyrisht edhe prej teatrit kombëtar eksperimental. Mendoj që gjithë procesi ka qenë një i veçantë, i shumë i dashur edhe i përkushtuar me një disiplinë shumë të madhe të aktorëve dhe të gjithë stafit teatrit, për çka jam falendërues, uroj që kemi bërë një punë shumë të mirë edhe të pëlqejë nga publiku. Po, për kastin e aktorit do të flasim edhe më vonë, flasim pak për tematikën e shfaqjes Erson. Çfarë do ju ofroj Babai shikuesve? Po, Babai është, si më thonë, një shfaqje për kujtesën, për kohën që tretet, për dashnin, për humbjen e kontrollit ndaj realitetit. Është një historinë është fillimisht e thjeshtë në duke, po që flet për një baba që po përballet me humbjen e kujtesës, po që brenda asaj fshihet një pyetje ndoshta shumë njerëzore, kisha me thonë, që si ndihet njeriu kur bota rreth tij fillon me ndryshuar dhe nuk e kupton askush, nuk e kupton më ai qartë se ç'është e vërteta. Më ka dashur edhe më ka interesuar me ditë që këtë histori ta trajtoj jo vetëm si dramë familjare, po ndoshta edhe si një lloj udhtimi në mendjen e njeriu i cili po humb tokën në kam vet, apo humb ndjenjen e realitetit. E qartë. Erson, në Kosovë edhe kemi pa shfaqjen pikërisht punuar nga ju, djali. Tani vije Babai, ka ndonjë lidhshmëri tematika ose diçka të ngjajshme? Autori Florian Zeller është ai i cili në gjitha dramat e tij, po në vëllimin e dramave të tij ka një pjesë shumë të rëndësishme, pra e ka djalin, nënën edhe babain, të cilat 3 drama e përmbyllin ciklin e dramave të tij familjare që ai shkrua në këtë kontekst, në këtë logjik. Unë e kam bërë djalin, tash jam në përfundim, pa nesër do të kemi premierën e shfaqjes Babai dhe do të filloj provat në Kosovë kur të kthehem për shfaqjen tjetër nëna. Ajo që i lidh të trija këto është pikërisht drama njerëzore, drama familjare. Emrat e personazheve janë të njëjtë, po që të trija funksionojnë drama si drama të veçanta dhe nuk kanë ndonjë lidhje të domosdoshme ose një ngjizje mes tyre, pra funksionojnë si 3 drama. Po, natyrisht. Të flasim pak edhe për kastën e aktorëve. Cilë janë aktorët ndoshta kryesor në këtë shfaqje? Po, unë e kam një kënaqësi shumë të madhe dhe një fat që në mesin e ekipës ta kem Viktorin, Viktor Zhustin, i cili është një aktor i jashtëzakonshëm që e ka mbajt me dignitet edhe me thellësi, ka zhvilluar personazhin që ai e lum, pra babain Andrej. Edhe aktor tjerë që e përbojnë këtë pas mrekullueshme është edhe Egla Ceno, e cila po ashtu e ka bërë një rol shumë të mirë dhe një punë shumë të mirë në ndërtimin me shumë kujdes, me një shasje shumë të veçantë personazhit të saj anës ose vajzës Babait. Është Pierin Vlashi, është Linda Jarani dhe është Adriana Tolta. Pra, ta aktorë janë ata që e përbojnë kastën tonë. Sa e lehtë është bashkëpunohet Erson me aktorët nga Shqipëria? Pra, gjua e përbashkët që gjeni, mënyrën se si bashkëpunoni, me qenë se kryesisht ju edhe keni vepruar në shfaqjen në Kosovë. Ne nuk dallojmë shumë. Këto shkëmbimet kulturore janë shumë të nevojshme, jo nuk dallojmë shumë, ne nuk dallojmë as pak sepse jemi gjithë shqiptarë. E kam në kontekstin e mënyrës së punuarit. Nëse flet